Kompania Integrate Energy BV që trajton koncesionin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë u themelua në vitin 2017 dhe që nga ajo kohë ka faturuar qytetarët shqiptar në mënyra të ndryshme përfshirë përmes sistemit fiskal, për qeverinë apo përmes tarifave të detyrueshme për depozitim mbetjesh, të dhëna nga pasqyrat financiare tregojnë se të ardhurat e Integrate Energy BV që zotrohen de facto nga Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto ishin shumë të larta se të dhënat nga thesari i Ministrisë së Financave për shkak se përveç fondeve për investimin e inceneratorit, kompania ka përfituar pagesa nga bashkitë Durrësit, Kavajës, Tiranës për administrimin e mbetjeve. Birn thotë se shifra e bilancit të kompanive të publikuara në qendrën kombëtare të biznesit tregojnë se gjatë periudhës 2017-2021 qytetarët i paguanin Integrate Energy BV së pagu 9.7 milion lek në formën e tarifave koncesionare dhe tarifave të shërbimit të depozitimit. Në vitin 2021 të ardhurat e kompanisë që tashmë sekuestruan nga Spak arritën në 2.6 miliard lek. Bilanci i vitit 2022 nuk është publikuar ende, por nga të dhënat paraprake nga datimet e ardhurat janë rreth 2 miliard lek. Duke marrë parasysh këtë dhe të ardhurat e tjera që kompania faturon për depozitimet deri në kohën e sekuestrimit në gusht 2023, fusha e mbetjeve në Tiranë duket si ka kushtuar taksa paguesve minimalisht 100 milion euro. Në njoftimin e sekuestrimit të inceneratorit të Tiranës, Spak tha se ka prova që Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri janë pronarë de facto të këtij koncesioni në vlerë 128 milion euro dhe se ato përdoren persona dhe shoqëri të tjera për të fshehur pronësinë.